problemet. Ato probleme që ka dhe që i ka pas jetën mot që nga data e themelimit saj. Një pjesë ka ardhur, një pjesë ka ikur atë mbetur, është kthyer përsëri. Jetën mot kështu do të jenë problemet tona. Nuk diskutohet kjo, në, sidomos në politikën shqiptare. I sëmuri vërtet nuk është Partia Demokratike. Është Partia Socialiste, e cila është e pushtuar nga Rilindja, e cila nga anë saj, jo vetëm që nuk krijon frym gare brenda Partisë Socialiste, por tenton të mbyz garën edhe në nivel kombëtar. Nuk pranon rotacionin. Dhe me keqardhje them që kjo kokforci për të mos pranuar rotacionin